Ilir Meta ka mbetur i pakënaqur nga vendimarrja e gjykatës kushtetuese, lidhur me një kërkesë të kontrollit të lartë të shtetit, dhe nuk ka kursyer kritikat ndaj 5 anëtarëve që rrëzuan kërkesën. Por në të njëjtën kohë vlerëson dy gjyqtarët, Marsida Xheferllari e Sonila Betja, të cilat ishin pakic. 5 anëtarëve të gjykatës Meta i kujtoi nenet e kushtetueses, që flasin për KLSH-n, në të njëjtën kohë i bëri thirrje që të binte vetëm ligjit themeltar e askujt tjetër. Në fund, kreu shtetit përmendi sërish 25 prillin, duke thënë se atë që nuk mundi ta realizojë gjykata kushtetuese, do ta realizojë Kuvendi i Shqipërisë, që do të dalë pas zgjedhjeve.